Jemi rikthyer në studio, po flasim për samitin, apo si që quajt nga disa në studio, aktiviteti përbashkët, jo samit, midis Ukrainës dhe Europës juglindore. Zotja Bilekaj, duke lidhur dhe me çfarë mbyllën pjesën e parë, pra me kërkesat për prodhim municionesh, me strehimin e fëmijëve dhe ushtarve të plagosur nga Ukraina, si që kishte zbardhur këtë kërkesë dhe vetë presidenca Ukrainës, duke vënë në dispozicion bazën e Kuçovës. A mund të themi që jemi bërë në një farë mënyrë pjesë e luftës për të ati mentalitetit që thotë zoti Kabir? Unë nuk është për ne si antar të NATO-s, mund të bëjmë pjesë e çdo lufte ku NATO përfshihet. Dhe çdo kontribut që ne mund të ofrojmë serioz, serioz, jo nga këto kontributet për dal, jo nga këto propagandistike, që mund të ofrojmë ne për Ukrainën, është një kontribut shumë i dëshiruar nga gjithë ne. Nuk ka asë gjithë keqe, është si gjithë domosdoshme që ne të ndjej vetëm në fund që përjavim një kontribut, jemi të dobishëm për diçka në një aliancë kaq të madhe në moment krize, se këtu kemi një krizë të shumë madhe botërore. Që të gjithë dhe vetë kandidati për president, Trumpi, për shkak ka thënë që mund të fillojë luftë botërore. Dhe jo vetëm Trumpi. Edhe Biden e shef si në rrezik situatën e sigurisë në rajonet e tjerë. Edhe Europa vetë ka thuar armatimin, vetë armatimin për shkak të sigurisë e tjerë. Pra jemi në një situatë shumë vështirë. Çdo kontribut, sa do e dobishme të bëjë Shqipëria, sa do minimalisht e dobishme, do ishe shumë mirë. Pa ishe dobishme Shqipëria në këtë rast? A u bë ky summit, ky takimi sotëm i dobishëm? Çfarë ishte? Ne mlodhëm 6 lider të Ballkanit Perëndimor, plus 6 plus, po themi, se po përshasim edhe për lider tjerë të vendeve tjera të Ballkanit dhe më tej, për të bërë një diskutim për Ukrainën, dhe oferta jonë ishte zero, s'kishim asnjë plan oferte, bërëm disa kërkesa, ulat dhe disa kërkesa që bëri prezidenti i Ukrainës. Nuk patëm asnjë ofertë në përde. Oferta jonë e vetme ishte një rezolut përfundimtare, minimale, aq mund të bëjmë. As rezolutë e deklaratë. Kjo rezolutë duhet të ishte rezolut, pra, e cila nuk u bë, u bë një deklaratë e cunguar, masakruar nga Serbia, e masakruar, ku fajtori shmangi nga deklaratë. Rusia, në këtë rast. Fajtori shmangi. Shëmbull, nuk u dha shëmbull, që të shmangi, që të bëj preventive, të bëj deklaratë preventive minimalisht. Si do ishte deklaratë preventive? Duke thënë që agresori dënohet, dhe agresori, deklaratë preventive është sepse në Ballkan ka vetëm një agresor, që është Serbia, dhe kjo agresor dënohet. Edhe kjo uoqë, nuk ka as efekt preventiv kjo deklaratë. Atëre, për çfarë u bë? Ela. A i shkon ati, të mbaroj vetëm sekond. Shkon, sa po u këthuje në Ukrajinë, zotëria, falenderoj Vushiç. Për çfarë dhe falenderoj? Pra kjo është lidhja slave të tyre, që cilët, që nuk në brej fjarë dhe filloj, se në televizionin tua i hodhi ideja që a mund të ndodhte që Ukrajinat njifte Kosovën për shkak të këtij samiti. Qa e to? Këto janë vetëm lodra të një njeriu që vjen vërdal në për rajon dhe në për lindje, që quhet Alex Soros, i cili bëri një samit në Maqedoni pas një lidhje para 3 javësh, dhe tha ky samit është për fondet e Bashkimit Evropian dhe aty merrte vetëm një drejtori i shpërndarjes fondeve, asnjë figurë lartë të BE-s. Figura më e lartë që ishte në atë samit ishte O'Brien, që është ndihmës sekretari i shtetit të SBA-ve. Dhe aty u shpalli ideja e një samiti për Ukrainën. Dhe kjo ide e Sorosit, e shoqërisë së hapur, që integrimi i Vučićit, përfshirja e Vučićit, mund ta bëjë atë një lider pro-europian dhe të threjë që ai zvarr Serbinë si një lider autoritar drejt Evropës dhe drejt Perëndimit, është ide e Sorosit. Pra, lodrat e Sorosit i paguan Shqipëria, po ne nuk kemi fuqinë të paguajmë lodrat e Sorosit, se janë të shtrenjta për ne. Por nuk mund ta kemi ne këtë samit, ky është samit idiot, i organizuar në mënyrë idiote, me rezultate idiote, që ka vetëm vetëm rezultati i tij është ne diskutojmë sot për atë kaq. Ela. Kaq. Që të drejtën besartit i përgjigjet ndërkohë, nëse
Me që e quajti idiot summitin, ne kishim as një ofertë, ishte zero. Të na përgjigjet të dyve, të bëmë të dyve të përgjigjet. Do të përgjigjet të dyve. Do të dalë një çik krat besa. Do të dalë edhe un çik krat besa. Faleminderit, kjo është mbrojtje më e mirë. Kështu se ju edhe jeni pro. Para është pak për përcaktuar modelin e faktit. Ndonjë ka më të lehtë. Për përcaktuar, a ishte sukses summiti apo jo? Ne s'pari duhet dim se kush ishin objektivat e summitit, ne nuk i dim objektivat e summitit. Ajo që farë pamë në summit ishin disa elemente që të bëjmë përshtypje. Spari ishte një summit për Ukrajinën, për flamurin e Ukrajinës nuk e pamë gjykundi, sepse nuk duhet ishte flamurin Kosovës aty. Një kjo. E dyta, ishte një summit i shteteve të Balkanit, përëndimor, për Ukrajinën, po vetëm në emër të shteteve nuk u fol aty, sepse në deklaratë u hoqën, u hoqë fjala shtete. Pra, individësh. Po vende. Pa. Kishin vetëm individe. Dhe merë formën e individve, ku shikon që në kryet të tavolinës është edhe Alex Soros, pra një summit midis Ukrajinës edhe vetë kryetarve të shteteve, drejtuesve të shteteve dhe qeverive të Ballkanit Perëndimor dhe Ukrainës, në kryet të tavolinës është Alex Soros. Unë nuk e di se kush është roli i atij, do doja të dija se kush është roli i atij. Në çfarë kapaciteti është? Në çfarë kapaciteti është? Në çfarë cilësie është aty? Po fut pastaj ket deklarata. Mirë, po në kusht të një aktiviteti siç tha zoti Bushati, mundet jo, të ketë një pjesëmarrës më shumë. Atë i dhan gjyrimi zoti Bushati duke parë se s'kishte natyrë nuk çoj në synimet e summitit. Pastaj elementet e deklaratës, duke përfshirë edhe armatimet e tjera, janë elemente që janë dëshirat e me të drejtë dëshirat e Ukrainës, por që rajoni dhe Shqipëria nuk ka asnjë rol. Marrim rastin e fëmijëve që u përmend. Aty nuk u diskutu strehimi i fëmijëve. Aty u diskutu rikthimi i fëmijëve të marrë peng nga Rusia në Ukrainë. Çfarë roli ka Shqipëria edhe Ballkani për të rikthyer fëmijët të marrë fëmijët mbi 10.000 fëmijë që kanë marrë ushtria ruse i ka qenë në Rusi dhe që Ukraina me të drejtë i don që të kthehet ke familjarët e tyre. Çfarë roli ka Shqipëria në këtë drejtim? Çfarë roli ka Shqipëria ose edhe Ballkani në pjesën e rindërtimit të Ukrainës? Asnjë rol. Çfarë roli ka Shqipëria dhe Ballkani në raport me armatimet e diskutuar? Nuk ka asnjë rol. Kush është roli që mund të kemi ne? Po, kemi rol. Edhe këtu besoj që bijem në konsensus të gjithë. Shqipëria është vend anëtar e NATO-s. Shqipëria është vend antare e strukturave euroatlantike, do të bëhet në Bashkimin Evropian, të cilat i përmbahet, kërkon si struktura, ka një sër normash të caktuara demokratike, s'po i futemi në detaje, të cilat na bëjmë të mbajmë këtë qëndrim që kemi. Kush është kontributi që mund të japim ne? Kontributi që mund të japim ne është duke dhënë shembullin ton të brendshëm. Që ajo çfarë kërkojmë ne që të ndodhi në Ukrainë nesër, si shtet demokratik me shtet ligjor drejta të njëri njëri tjetër, ta praktikojmë këtu. Këtu çfarë po praktikojmë? Modelin më të keq edhe të Vučićit në Beograd, edhe të Putinit në Moskë. Si nga qeverisja, si nga korrupsioni, si nga krimi, si nga gjitha tjerët. A është ky kaq mund të japim ne? A është ky modeli që po japim? Nuk është modeli që po japim. Dhe këtu bien dakord edhe me zotin Bushati, sepse edhe kur e mbylli fjalën, edhe ai këtë kishte. Për çfarë lloj vlerash qëndrojmë? Dhe a jemi ne flamurtar të këtyre vlerave? Jo vetëm që nuk jemi flamurtar të këtyre vlerave, po unë gjykoj që jemi në fund të listës të vendeve që janë flamurtar të këtyre vlerave. A jemi ne, zoti Kadia, flamurtar të këtyre vlerave? Ka pra, e thash parë, e bëra bisedën të qartë, u kthyem prapë tek teza që këtu është Putini, edhe ne jemi si Putini, kështu që ku ma bëhet kot këtu, nuk e po e marr vesh prap. Po të kishim marrë te emision kur kishte qenë Blinkeni këtu. Ai dolëm ku me Putini? Ishte do ishte patjetër që po. Kjo është ulërisje që po. Kjo është e qartë që po. Kjo është kundër këtyre vlerave autokratike me duke hequr rregullat e komunitetit ndërkombëtar, pro demokracisë, pro Bashkimit Evropian, kjo është vetëm për këtë. Ktu po flisë është bërë gjithçka vetëm kjo se është bërë, po është bërë kundërta. Dhe pra, ndaj për këthejmë, po të ishte emisioni për Blinken Rezik, kur jërë që këtu, do të thërë, erdi, deti Tiranë dhe iku, që u qa u bë, që ndodhe, asë i gjësë ndodhe. Dhe këshu për interpretojë gjdo fakt,
Erdhën çapa, erdhën këtu, erdhën të gjithë çapa, ja dola aty çapa. Me çera fjala, me çera fjala, ç'a ndodhi? Ç'a ndodhi? Sa aty se di se çfarë ndodhi. Përveç se aty ishte edhe Soros që kishte ardhur para një tre ditë. Çfarë ndodhi? Ma bëhet. Po se çfarë ndodhi me? Se kshu më bën gjithçka. Ligri nuk e mora vesh se çfarë ndodhi. Ligri edhe cinizmi për gjithçka. Asu gjë më. Se fakti informacionin e kemi dhe zero, më shumë i marrin vesh nga mediat ndërkombëtare se çfarë bisedohet. Ç'a ndodhi? Kjo është bisedë më gjatë. Se sa na Ide të ndryshme që përplasen në Perëndim dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe që ne i ndjekim si lexues të vëmendshëm, dhe si media se ne interesojnë, se kemi profesionin tonë. O zoti, Shqipëria është aktore e barabartë, pse bëni kështu gjithçka? Unë mund ta diskutojmë pak në këtë kuadër, pastaj të flasim çfarë është. Ne pa gjë kot. Në kuadrin e kësaj bote të madhe perëndimore, që është bota sot udhëheqëse e botës akoma, ne kemi disa debate. Për rajonin ton, të paktën, në se rajonin jon, aq jemi në takatë për të folur. Që e para, është një ide që Serbia është një vend i cili po të përkthehet, mund të kalojë në anën e Perëndimit dhe mund të joshet, të jepen disa karrota që i të vinë Perëndim dhe duke u integruar Serbia në Perëndim do të jenë një zgjidhje edhe për Kosovën, edhe për rajonin në tërësi. Serbia pra nuk do jetë vendi agresiv i rajonit, kërcënuesi i stabilitetit, por do jetë një nga vendet e rajonit. Për të dhënë këtë ide, është krijuar edhe ky Ballkani Open Balkani, dhe për të tentuar, për të sponsorizuar si ide, Ballkani Perëndimor është një ide integruese për kjo proces Berlinit, është një ide integruese për Ballkani Perëndimor. Shumë vende perëndimore besojnë vërtet se joshja e Vučićit, si një lider autokrat, mund ta sjellë Serbinë në perëndim. Kjo është diplomacia, një tezë diplomatike që sponsorizohet kryesisht nga Sorosi. Pse e përmendë Sorosi? Se është Sorosi që e sponsorizon Open Balkani, ideja e Balkanit të Hapur është ideja e Sorosit që 2001-shit, me shkruar e sponsorizuar e tjerë e tjerë. Ata që janë më tradicionali në politikën amerikane, në politikën e jashtme amerikane, dhe që përfaqësohen nga figura shumë të larta në Senat, në media, po ju përmend vetëm një nga njerëzit e shquar që ne njohim, që është Daniel Server, që është një nga njohësit e mirë të Ballkanit. Ose Edward Joseph. Ose Edward Joseph, që janë dy David Phillips. Figura shumë të mira dhe shumë të njohin mirë Ballkanin, thonë që kjo është ide idiote, që nuk duhet të vazhdojmë më, se po dështon vazhdimisht, se ka qenë 2013 që po dështon. Që kur fillohen bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë, nuk ekziston kjo. Serbia është i vend i orientuar dhe i varur pothuajse nga Rusia. Nuk mund të ndodhë që Serbia të bëjë vend perëndimor. Pra më thonë që idejët e bashkimit të Evropës dhe Amerikës sot janë idiotë. Ti agresori, dhe pasaj një thotë. Jam dakord, për këtë Ti agresori të vazhdushëm që kërcënon paqen në Ballkan, në rast të parë duhet të vijë një kufi. Dhe pasi vihet kufiri, mund të negociohet nëse do ta kaloj këtë kufi apo jo. Po nuk mund të përfshihet automatikisht, pa kushte, në një hapësirë paqe. Pse nuk bëjmë në një Open Balkan mes 5 vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilat nuk kanë asnjë konflikt me një tjetrin? Çfarë konflikti kemi me Malezi, me Bosnjën, me Maqedoninë e Veriut? Edhe diçka është interesante. Po patjetër, ja ta përfundoj. Diçka është interesante që vetëm brenda para 25 vitesh, që është një periudhë kohë në histori që është e jetueshme, nuk është historike shumë e largët. Këto shteti që i po thoni, vajtën me avion, sulmuan Serbin për të mbrojtur në baza humanitare në politikë në jashme, që është pavarësia e Kosovës sot. Për 25 vite, thoni juve, këto vende janë bërë idiote, dhe nuk disi si ta menaxhojnë situatën. Kushtë ta njëri për të vende? Pra këto vende që ka marrë për si për gjithë të i gjë, nuk e tha njëri për të vende. Ta një janë bërë idiote. Pra këto për e bërë pasi fola për të vende unë, unë fola për një pjesë të politikës e këtyre vende. Një pjesë pa to pa për bërë të vende. Brënda ide. O zotëri, më falë, se ju e bëni sikur është dëshirë politika dhe ti thua kështu dhe bëhet. Së dëshirë, ka disa ide, pra, administrata e sotme e Shtetit të Bashkuarit të Amerikës, është duke mbështetur këtë ide që ka Soros. U do hyjte Amerika, u do them se logjik nuk është element i administratës sonë. Administrata. Qofse do më. Ju tha samiti ishte përdorur në fjalë edhe për samitin. Përdor ato fjalë që zoti Mediu ishte ka tim, mund të ma. Njohësit më të vjetër të Ballkanit, në Shtetet Bashkuara, në Britani dhe në Europë janë kundër joshjes së Serbisë.
sepse është alternative kot që sjell pasoja të ndryshme edhe në 50 të tjera që mbetën pa kënaqur nga kjo politik. Dhe jo mbetën pa kënaqur, mbetën pa mbrojtur nga kjo politik. Krijimi i një poli në Ballkan që është Beogradi, siç po krijohet sot. Me shpresë se duke u bërë poli kryesor politik dhe ekonomik i Ballkanit, Serbia do integrohet be dhe do shohë nga beja, është një dështim total deri sot. Pra ka dështuar dhe shumë bëhet dhe bëhet. Pandemia, mbi të gjitha e tregoi, koha e pandemisë tregoi mbi të gjitha këtë gjë, kur Serbia shkoi te Kina dhe te Rusia dhe u fal atje. Që ta mbaroi dhe ta mbyll sfumën. Kjo aktivitet është në kuadrin e kësaj politike. Është u krijuar si ide, domethënë, ishte luar në parë, po u fol si ide në para një muaji në Maqedoni, në janar, në samitin e Shkupit, atë takimin idiot të Shkupit, që ishte organizuar Lek Soros me gjoja për fondet e BE-s, dhe vazhdoi këtu dhe që do jetë pjesë e samitit nesërmen, ai vazhdimi i samitit të Shkupit, që nuk ka as ide me BE-n fare. Ajo është ideja e Lek Sorosit. Hajde të fusim Serbinë. Dhe prandaj ka dështim kjo, dhe prandaj Serbia vë veton në deklarat, dhe prandaj Serbia e masakron atë deklarat që të bëri ky samit, dhe janë nxjerr blof gjithë të samit, ashtu si kanë nxjerr blof çdo iniciativë të këtij niveli që është në nivel idiot dhe ashtu siç po izolon sot Albin Kurtin, kjo politikë idiot. E kishin në insert, e kishin në insert në hapjet të emisionit vetëm një gjë. Në hapjet të emisionit ke inserti, kishin një deklaratë të Vučićit apo jo? Në deklarata tha, ne kemi bërë të qartë që Serbia kur nuk do bëhet antare e NATO-s. A e tha në insert? Mbyllet historia, gjithë debatet që bëhet, ta jep përgjigjen ai. Shiko, në momentin që thotë që ne kemi bërë të qartë që ne nuk do jemi pjesa e NATO-s, s'ka deklaratë. Aty ke ta jep përgjigjen antare e vëzhguese e BRICS-it. Shkoi si antare e vëzhguese në Afrikën e Jugut për BRICS-in. Kam pasur, më ishte tashin Kin, do është më rëndon sepse më më. Ai më ke qenë që shkoi vush në Kin pse? Atëre, un kam preferuar që gjithmonë çështjet e sigurisë dhe politikës jashtme të kenë sa më tepër konsensus politik edhe vështrim të përbashkët, pavarësisht se përdoren edhe për interesat ngushta politike her pas here. Po të paktën në qasjen time në atë kohë, por dhe sot unë mendoj që janë çështje që duhet të kalojnë raportet brendshme politike. Dhe ajo që duhet kuptojmë ne si shqiptar është që qendrat e gjeopolitikës kanë filluar të ndryshojnë. Nuk është më siç ka qenë para 25 vjetësh. Do të kemi një qendër që është padyshim Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vende anëtare të NATO-s, Bashkimi Evropian, dhe nga ana tjetër kemi një qendër po ashtu shumë të fuqishme ekonomike dhe ushtarake, që drejtohet nga Kina, është shoqëruar me Rusinë, me Iranin, Korenë e Veriut, ashtu siç kemi edhe disbalancë ekonomike që u përmendën këtu më parë, vendet të cilat kanë qenë pjesë e kësaj marrëdhënie kanë kaluar në anën tjetër, siç janë vendet e BRICS-it. E gjithë kjo situatë duhet na bëjë ne si shqiptarë të fillojmë të kuptojmë realitetin se çfarë duan paktën në rajonin e Ballkanit. Pozicioni i Rusisë në rajonin e Ballkanit ka qenë para një herë për të krijuar konflikte. Dhe konfliktin në rajonin e Ballkanit tenton të krijojë nëpërmjet qeverive proksi në mënyrë të veçantë nëpërmjet Serbisë dhe unë i përmenda disa elemente. E dyta të ruaj konfliktet e heshtura, të cilat do të thonë kanë qenë konflikte historike të pazgjidhura, pra të mos jap zgjidhje, të ruaj këto konflikte. E treta të frenoj procesin e integrimit evropian dhe integrimit atlantik të vendit rajonit Ballkanit dhe shtrij influencën e vet gjeoekonomike. Po ashtu edhe Kina nëpërmjet një politike më soft, nëpërmjet iniciativës Road and Belt edhe 17+1, ka shtrirë një influencë jashtëzakonisht të madhe në Ballkan. Pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur se gjatë kohës pas ikjes presidentit Bush, qeverisja e presidentit Obama, me interesin e vetë gjeopolitik që pati, e orientoi politikën e sigurisë së Shtetit Bashkuar të Amerikës më shumë drejt Pacifikut, i cili është një problem shumë i madh sot, po të shikojmë në këtë detin jugor të Kinës e tjera. Dhe kjo krijoi një boshllëk dhe një vakum në rajonin e Ballkanit, i cili nuk ngeli bosh. Donë influenca ruse dhe kineze filloi dhe pati shtrirje shumë të gjerë dhe sot aktualisht e ka në ekonomi, në politikë, në ushtri, në inteligjencë kështu me radhë. Të cilat krijoi një potencial dhe invator konflikti të mundshëm në rajonin e Ballkanit. Dhe prandaj është ky shqetësim që konflikti i Ukrainës, qoftë edhe për strategjitë të Rusisë, për të kaluar vëmendjen, për ta shmangur vëmendjen nga Ukraina, në një vatër tjetër konflikt në rajonin e Ballkanit, do t'i shërbente interesat e Rusisë për të bler kohë. Dhe për më tepër, po ta shikosh ajo që ndodh në Gaza sot, e ka zbehur, do të thënë rolin e Komitetit Ndërkombëtar raport me atë që ka duhet bëjë me Ukrainën. Kjo është për sa i përket asaj që unë shikoj, por nga ana tjetër, ajo që unë mendoj është e rëndësishme është që ne jemi vendantari i NATO-s.
Ne nuk kemi sot as kapacitete industriale ushtarake, nuk kemi as kapacitete ushtarake për të bërë atë që mendojmë ne që mund do të donim ta bërim, po se bëjmë dot. Atëherë ne kemi don një dimension të cilin duhet ta mendojmë shumë qartë, dhe është dimensioni politik i Unionit NATO. Dimensioni politik i NATO, për gjykimin tim, duhet jetë një dimension miri koordinuar me vendet tjera antare të NATO-s rajon e Ballkanit, miri konsultuar në mënyrë që në çdo samit, diskutim, ministrat e jashtëm, ministrat e mbrojtjes e tjerë, ky dimension shqetësimi për sigurinë rajon e Ballkanit të ngrihet në një nivel më të lartë edhe të ketë vesh për ta dëgjuar më shumë. Për sa i përket samitit, unë mendoj nga pikpamja politike, ne nuk duhet shikojmë vetëm në aspektin e brendshëm, po ta shikojmë në opinionin ndërkombëtar, në media ndërkombëtare, ajo që trajtohet sot. Çfarë shihet në media? Në opinion ndërkombëtar është ky që në Shqipëri humblot një samit për të mbështetur Ukrainën. Dakor? Dhe kjo është një lloj kredoje që do të fiton Shqipëria në këtë rast, që padyshim do të thonë, unë e thash, Rama ka gjetur mekanizmin si të qëndrojmë pushtet, do në një lloj mënyre nëpërmjet këtyre gjërave. Këtë është domosdoshmë Rama, jo Shqipëria, çfarë do Shqipëria bëjë? Sido që shikoj edhe një herë, në opinionin ndërkombëtar po flas, atë që nuk e dinte. Ajo opinioni është ndosh ndërkombëtar, e di shumë çfarë Shqipëria. Po nuk ka. Ne quajmë fare zëmit. Edhe një herë, të lutem. Edhe Ballkani Perëndimor. Po flas. Ballkani Perëndimor ka gjysmën e popullsisë së Ukrainës. Po flasim për një opinion ndërkombëtar. Ka 1/10 armatimin e Ukrainës. Ne nuk kemi qendra e botës, do gënjenim veten nëse do thoshim që njerëzit edhe do në opinion ndërkombëtar di çdo gjë që ndodh tek ne. Kjo ndoshta edhe për faj tonin si opozite që do thonë kemi krijuar bakumin tonë. Po po them, suksesi i parë është. E pra çfarë fituam ne? Suksesi i parë është do thonë që ti je në qendër të opinionit do mediatik botror. 1. E dyta ti je vendantari i NATO-s 2. Solidarizimi që ti bën një pozicionit të NATO-s në raport me Ukrainën, duke mbledhur sado pak vende, sado çalet ti deklarata. Po kur ti dënon agresionin rus, kur ti thua që nuk jemi kundër zgjedhjeve, kur si vë sanksione, kur si quan agresor, kjo është çështja tjetër, ta thash që është mangësi e madhe. Por ajo që po them është të gjithë elementet që janë aty nuk janë element negativ, janë element pozitiv në mbështetjet e Ukrainës, edhe disa elemente të tjerë që kanë bëjnë, do të thënë, për sa i përket faktit që do nuk duhet lejon zgjedhje të bëhen aty atje që është një kërkesë. Ka një gjë që është shumë e rrezikshme në mënyrën e përmendjes së Krimes. Dhe kjo do nuk duhet kaloj pa mend. Kjo është shumë e rrezikshme që duhet parë se në çfarë nuancash mund të përdoret. Don ajo që është futur për Krimen, se mund të jetë kontraproduktive në interesin ton për sa i përket Kosovës. Por e thash edhe një herë, për mua deklarata, nëse ti do arrish të krijosh një kompromis, mund të ketë vija të përgjithshme, por ti duhet të linearizosh në qëndrimin tënd si shtet pikërisht ato. Po, këtu ishte pjesërisht një rregull, mund të po e them, më fal, edhe dhe mbylla, dhe mbylla, dhe mbylla. Pse duhet ta bëje? Se në draftin që ke përgatitur ti, këto dy çështje të sanksioneve dhe çështjet e influencës ruse në Ballkan ishin pjesë e draftit. Dhe ti qofte për të justifikuar mos vendosin draft, duhet ta kishin një qëndrim të shprehur më qartë gjatë samitit. Po pra, dhe pikërisht për këtë dua të të pyesa Bilekaj. Vučić edhe pas samitit. Po replikën një. I shprehur, jo, Vučić pas samitit, kur ka folur edhe për gazetarët ndërkombëtar, besoj ishin media serbe, tha që Vjosa Osmani nuk ishte dakord që të hiqeshin këto dy pika nga deklarata e përbashkët. Me sa duket nuk e dëgjoja asnjëri, pra ai ishte e vetme, nuk e mbështetëm as ne, Shqipëria. Pra, që ti bëj replikën zotit Mediu, se zoti Mediu është më euroatlantik se sa mendoj unë se duhet të jetë. Më euroatlantik. Edhe për faktin se ka qenë ministri i mbrojtjes, që ka bërë gati ndarësimin e Shqipërisë NATO etj etj dhe sigurisht që ka dhe njëjtë vetëm dhe misilet vet në Amerikë. Ideja është kjo. Ne vërtet kemi një orientim të gjithë vendet e rajonit, një orientim euroatlantik. 5 vende të rajonit, përveç Serbisë. Dakor ti. Lajmi ndërkombëtar që vjen që bëhet në Shqipëri samiti dhe mbledhen vendet e Ballkanit, nuk është surprizë për asnjëri që njeh situatën gjeopolitike në rajon. E vetme gjë e re do ishte që 5 vendet e rajonit firmosin deklaratë që Serbia nuk e firmos. Kjo do ishte pra, izolimi po, më në fund që do ta ftojë Vučićin. Do shtruar Vučićin. Izolimi po, një do vinte Vučićin. Izolimi i një vendi që është shkaktari i gjithçka që mund të bëjë. Një që është fituesi më i madh. Nëse ky rajon quhet rajon quhet Fuçi Baruti quhet vetëm për Serbis. Çfarë problemi ke? Ne nuk mund të kërkonim shqiptarët ndarjen në Maqedoninë se të merrin pjesën deri në Vučićin. Çair ta ndarin në Vučići ka fituar në dy plane. Nuk mund të kërkonim shqiptarët ta ndarin Vardar Maqedoninë. Të ndanin të merrin pjesë në Ushqinit, të bashkoheshin me Kosovën, të kërkonin rrugën e Preshevës sot dhe të bëjnë luftra në Ballkanin gjithandej. Po mund ta bënë edhe shqiptarët, po nuk janë një komb agresiv dhe shovinist. Një sekondë ta mbaroj se. Pra, shqiptarët se kanë këtë, kroatët se kanë këtë.
ata bosniakët nuk e kanë këtë, që i kanë lënë Republikën Srpska, është aty, dhe kupton është e serbëve. Kanë lënë një pjesë të madhe territorit të tyre për Serbinë, për Kroacinë, madje edhe për Malinezi. Pra, Kosova bëri një marrëveshje demarkacioni me Malinezi, e cila u kundërshtua nga ata që janë sot në pushtet, sepse i falë disa hektar Malinezi. Pra, në Ballkan, pavarësisht debateve, askush nuk është agresiv për Serbisë. Reja do ishte i samiti në Balkan, që Serbia nuk e firmosi më një deklaratë të tillë, që Rusia duhet sankcionuar, dhe Rusia është shkaktare e turbulencave në rajon. Dhe ky është vlera e samiti. Nuk vlera e samiti, integrojmë që Vučićin dhe në vërë vetëm Vučićin mes Tiranës dhe të nxjerë Kosovën fajtore për çdo gjë. A doli Vučići fituar i vërtet i këtij samiti? Unë asë që shënë në mëmë të artikuloj do li fituar për i humbur dikush nga diçka që s'ka lidhje fare me çfarë u bë samiti. Që i tha, më tha dhe pastaj këto interpretime janë të faktit. Samiti u bë për Rusinë si faktor destabiliteti në gjithë botën dhe sigurisht në rajonin tonë. Dhe ndështoi për këtë gjë. Çfarë po thoni juve? Ju duket sikur po zbuloni diçka që nuk dihet dhe arsye pse u bë samiti nuk u bë për këtë arsye, po bë. Ndështoi. Ju po thoni problematikën, ju po bëni analizë, fotografim të problematikës në Ballkan. Dhe duke se u bëthojnë diçka që nuk dihet, edhe ky samiti e mshehu këtë gjë. Mshehu. Po jo zotëri. Se jo që dy pikat. Jo zotëri, jo. Jo zotëri, jo. Jo që dy pikat kryesore. Jo zotëri, jo. Kjo që po thoni juve, është arsye pse bëhet samiti. Çfarë është arsye? Edhe një, se do të ndoshta do të thjeshtoj, i ka bërë babi sa Londra, edhe vjen luan këtu. Pra ju tha, ja paguam ne dot Londra, se po thjeshtoj që ta kuptojmë edhe publiku dhe juve, që ju bëhet një retorik rreth 10 minuta për thënë që ka probleme me Ballkanin. Serbia ka këto shqetësime, këto sjellje, Rusia ka këto influencë dhe po thonë sikur është diçka e re. Unë do të them jo, samiti u bë pikërisht për këto arsye. Kemi deklaratë samiti që del kjo arsye këtu aty. Edhe një herë, samiti nuk u bë për luljet e Ukrainës. Kur deklaratë samiti që reflekton rrezikun e Rusisë në rajon. Nuk u bë. Të po të them. Samiti u bë pikërisht për këto arsye. Ku e ke referencën? Diplomacia, që të arrish që të vi, ta komunikosh, të jenë të gjithë bashkë, duke thënë që agresioni rus, të gjithë pranë dakord që është, do të themi prapë të integritetit territorial Ukrainës, të gjithë pranë dakord. Dhe halli, shqetësimi juaj, është arsye pse bë samiti, që Ballkani është pa që ekspozuar sa që ishte Ukraina ndaj sulmit që ju bë nga Rusia. Dhe kjo nuk është vetëm perceptim, por është diçka që mund të ndodhi dhe ne, të gjithë bashkëvendet e Ballkanit, po mbaj një qëndrim. Po pra, ku doli që nuk duat të shkojmë në luftë? Ku se i doli të kundërtën? Ku doli kjo pra? Të shkojmë në luftë? Ku doli kjo që Rusia kërcënon rajonin? Po ku doli, vetëm fakti që u bë samiti doli. Si doli? Sa ai zotria që erdhi. Doli erdhi vuri si bos, që i çandeshi shefi. Si doli? Ç'është kjo bisedë shumë erdhi si bos, foli kështu. Po si bos mo? Ç'a po bëjmë tani se s'u marrë? Si bos mo? Ç'a bosi? Ç'a kishte vetë një gjatë shtrejtë? Po Kosovës si shtet. Ç'a bosi? U tha, të gjashtë shtetet e Ballkanit Perëndimor. U zëncua me të gjashtë vendet e Ballkanit Perëndimor. Se çfarë u lëritë për të bërë panoramën dhe jam dakord që kështu është panorama. Po. Tani pse bëjmë vërtetom prapë? Po thua tani, se s'po kuptoj. Po vazhdo Moroti po të ke më. Më fash po ndërpres. Po mendoj që Vučić i fitoi në çdo dokumentat e sa e kësaj çose çose sa me ky e këtij takimi nuk reflektojnë që Rusia është problemi në Ballkan. Politika e jashtme. Las si shëmbi. Më fal se u të samitit ishin dy Aleksa. Po ndërhyn. Politika jashtme e Shqipërisë, që me presidencën, drejtimin e OSP-s. Një organizator tjetër. Më fal, më të lutem, një sekondë. Po flas me Erlin. Që më po flas me publikun. Që me organizimin me presidencën e OSP-s, me vajtjen në Ukrainë të kryeministit Rama, që edhe përballet me Lavrov në OKB. Me vetë të dyja që janë merr simbolika, po çfarë bëri muhabet po ti? Prapë thjeshton. Jo, zbul mohabet. Po është politike jashtme. Ti do të merr armët që ta quajnë që ndodhi diçka. Po vetëm mohabet është e padëshme për Kosovën. Ta mbaroj. Pra të dy aktet dhe vjen prapë në vazhdim që Shqipëria e ndjen dhe është faktor i rëndësishëm për rrugën e stabilitetit në Ballkan. Bien dakord të kjo pjesë. Dhe në këtë argument duhet dhe argumentohet politikisht, dhe edhe samiti dhe gjithë gjërat e tjera që ndodhin për të arritur paqe, ne sulmim paqe vëlla. Kurriz Kosovës. Po jam ça. Ky tjetër thotë kurriz Kosovës. Po paqja është paqja në Ballkan. Paqja është në bazë, sigurisht në bazën e çfarë është paqja? Pyetë çfarë fitoi Vučićit, jap dy përgjigje, shpejt. Jo, çfarë fitoi Vučići? Në planin politikës të jashtme, evitoi dy gjëra të cilat për të ishin të rëndësishme, çështja e sankcioneve një dhe çështja e Rusisë dy. Që nëse do ishin, padyshim që do ishte një problem jashtëzakonisht i madh për të. Dhe nuk do të besoj që do të ishte. E dyta, zoti Busha. Pikrisht, dhe kjo është e dyta. Kur komiteti ndërkombëtar është kundër Vučićit,
si një lider i cili nuk garanton zgjedhje lira të ndershme, një autokrat e tjerë e tjerë, do në këtë e zvëndëson me një summit në Tiranë si lajmë. Samitja dha mundësin po pra, pra që si një lajmë si laj, që ta përdori për të balancuar opinionin mediatik, në vendin e tij. Do në këto mendoj ishin dy gjëra. Pastaj edhe këto detaje të tjera që shtrojnë pa dyshim që janë pjesë do të thënë, por janë më politika, politika e jashtëmarrëdhënies ndërkombëtare, fal, marrëdhënie ndërkombëtare kjo ose qasje realiste ose politike e brendshme se si përfaqësohet politika e jashtëme ka disa dimensione, ose të vlerave, ose të historike, ose gjeografike etj. Me radhë. Të gjitha janë të vlefshme. Po s'mund të fitoj apo humbi dikush nga kjo, nga ky samit. Po nuk reflektoj samiti qëllimin. Nëse dështon të reflektoj qëllimin. Nëse samiti mbyll mendjen. Për të thënë, ti ke ndarë Ukrainën, jo se kam ndarë mendjen. Ke ndarë mendjen. Kush do dokumentin? Ti the Amerikës që s'merr vesh, bëje si s'merr vesh. Të gjithë marrin vesh, Zelenski s'merr vesh, te ai kot tajer, të gjithë kot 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 kot. Modestisht un jam ignorant. Modestisht. Po jemi s'ka modestisht apo ignorancë, është fakti që ti modestisht them që jam ignorancë, mund të jem më keq. Tani, prandaj është s'ka ignorancë sepse je shumë si gazetar, në pretendim. Nuk jam edhe aq i keq. Po s'të shau njerëj. Do lexoj, u interesova, po interpretimi juaj është i saktë. Lexoj, lexoj ata që i kemi pasur pika referencë që nga 90-a e këtej. Ka lexon. Po ti thash emra pra. Dallë se çfarë? Po. Pra, lexojmë ta, dhe këta që i kanë pasur referenca dhe që gjithmonë kanë orientuar politikën amerikane, dhe janë gjithmonë diversifikojnë leximin. Para rendës të asaj që diversifikoi çastin e interpretimit të faktëve në Ballkan rajon. S'ka shumë që kanë ngel për Ballkan. Duke lexuar ta, ne kuptojmë se kanë shumë Joe Biden si person në takime që ka bërë sipas Vjosa Osmani që është dëshmitare. Ka folur për një mbështetje pa kufi për Kosovën dhe ka dënuar Serbin në çdo edhe në situatën kur Departamenti i Shtetit i kërkon dhe qeverisë Kosovës të rriqej dhe fajson dhe qeverinë Kosovës. Pra, ne kemi një ndarje të madhe aty. Dhe këtë tregojnë mediat, nuk e them unë si nuk po, nuk merrem me këtë analizave. Unë vetëm sa mora disa qëndrime i solla dhe disa rezultate dhe i solla. Dhe nga këto qëndrime dhe rezultate del që pavarësisht se nga 2013-a prej 11 vjetësh Perëndimi ka ndjekur politikën e Serbisë së negociueshme dhe të joshme që mund të tërheqet drejt Perëndimit, të gjitha rezultatet deri sot janë negative. Janë negative jo vetëm me Kosovën, janë negative në lidhje me Bosnjën, janë negative në lidhje me Manezi, janë negative në lidhje me Maqedoninë e Veriut, janë negative me Kroacinë prapë që është antare bes. Pra janë negative. Ne nuk mund të themi që ky vend agresor do ta integrojmë nëse të tjerë nuk dinë ta integrojnë. Nuk e integrojmë dot. Sa do të interesohet aneksorësi me ide të vetë, nuk e premtojmë dot me ide të aneksorësit. Ka një pyetje për zotin Gadia, një sekond. Atëherë, lidhur dhe me atë që tha zotja Bileka, që duke u përkëdhelur Serbia nga faktori ndërkombëtar, e ka çuar Kosovën drejt një izolimi. Po ditën e nesërme vazhdon samiti, është samiti për Ballkanin Perëndimor dhe nga lista zyrtare që ka dalë mungon Albin Kurti. Pse mungon një herë? Pastaj ta diskutoj edhe me panelin se si e lexojnë këtë mungesë. A u duket i mënjanuar apo jo? Ka një arsye se për Ballkanin Perëndimor Kosova duhet të ishte e para, Vjosa Osmani. Kemi qenë këtë emision pse mungon Albini, pse mungon Albini, që këtë për kjo pyetje i bie që pse mungon Albini. Është faji Albinit. Pse mungon Albini? Ky është saqë jam te emision që bëhet këtë rast, pse mungon Albini? Ku diu pse mungon Albini? Është ftuar, po nuk merr pjesë për arsye ta xhenë. Po zgjedhje mos çdo gjë është zgjedhje, po na është objektivet janë të përbashkëta, se si arrihet, se cili mendon. Se mungesën Ballkanin e hapur e kishte të qartë ai, po në këtë sa nuk e di. Ti si je shef Peka? I mënjanuar apo? Peka do bëj politikë tani normale, do thotë që ka një lexim, çdo gjë ka një lexim. Shumë do të flasim për sportin. Si? Ai çfarë ndodhi në Tiranë sot ishte përveç se thik pak thik, ndoshta shumë po. Përveç se kurth për Zelenskin ishte edhe kurth për Vjosa Osmani. Edhe një element që diskutuam deri tani. E thash çfarë? Një samit ndërshtetëror me kryetar shtetësh që ishin flamurit të shteteve. Ore, po ngatron edhe këta kryetar shtetësh, kryetar shteti kemi Bajramin, ne nuk kemi kryetar qeverish. Po ai ishte kryetar shteti, kryetar shteti është Vučić, është president. Po pra, Vjosa Osmani është mix edhe protokolli. Është prandaros që sigurisht kryetar shteti, kështu që kishte disa këta. Por elementet më të rëndësishme që janë aty në deklaratë, që kthehemi se shteti ishte heqja e fjalës shtet nga deklarata. Edhe heqja e fjalës shtet nga deklarata u bë për Kosovën, ajo nuk u bë për askën tjetër. Dakor? Dhe
Vuçi që deli thot që e kundështoj Vjosa Osmani, po nuk ja doli mban, do të thot që e kundështoj vetëm Vjosa, po nuk e kundështoj Edi Rama. Unë nuk e di se çfarë ka bërë Edi Rama, se është mbajtë mbyllur ajo, po bazohem ke deklarata e Vuçiç dhe nuk kemi asnjë indikacion nga brenda që Shqipëria ka luftuar për të futur këtë term. S'po kapi me pastaj ke elementet që lidhen me Rusinë, ndaq për sanksionet dhe ndaq për influencën malinje të Rusisë në Ballkan. Së në fund fundit, po ta marrim hol. Pse u mbajt ky samit në Ballkan, në Tiranë, Ballkan? U mbajt për të identifikuar krizën në Ukrainë me situatën në Ballkan dhe si mund ta përdor lidhjen, po, si mund ta përdor Rusia këtë krizën në Ballkan. Dhe kush ishin elementet e kësaj? Influenca malinje e Rusisë në Ballkan. Në momentin që ti heq influencën malinje të Rusisë në Ballkan, atëherë pse bëra këtë takim në Ballkan? Shkaq e thjesht. E thash atë çfarë? Në mungesën është vështirë të thuash se a ishte sukses apo nuk ishte sukses samiti, kur nuk din objektivat e samitit. Dhe një samit që ka objektiv, vetëm një deklarat, është samit pa lidhje. Që s'ka ndonjë fuqi, pastaj. Por, edhe po marrim edhe si kur u mblodhëm pra deklarat. Çfarë arriti deklarata? Deklarata nuk arriti asgjë. Pse? Sepse synimi kryesor i asaj deklarata ishte për të thënë që ne Ballkani, që jemi në rrezikun e influencës malinje ruse, edhe ti nga Ukraina që vjen na tregon se kush është influenca, kush është Rusia, ta identifikojmë Rusinë si influencë malinje, sepse kjo është ajo që lidh Ballkanin edhe Ukrainën në këtë pikë. Dhe ti këtë pikë e heq sepse nuk të shtuan, po nuk të lën Vučić. Edhe pastaj dalim me thonë se jo, po nuk fitoi Vučić. Çfarë do të fiton të Vučić më tepër se sa kaq? Ishte një rreshtim i Shqipërisë krah vlerave. Erla nuk e di ke qenë aty apo jo. Rreshtimi ne kemi bërë që rreshtimi nuk bën me deklarata, kjo është lidhja. Kriza, lufta në Ukrainë, çfarë mund të ndodhë, kush janë influencat malinë në Ballkan? Ti hoqë influencën malinë në Ballkan dhe mbyllë historinë. Zoti Peka, nuk më the asgjë për Albin Kurtin, për mungesën e tij nesër, ti si e lexon? Zoti ka dia. Nuk e diu në mungesën e Albinit sepse është ministria jashtme që do të na thojë që okay, kush janë arsyet sepse s'vjen Kurti, mund të jenë arsye krejt tjera. Nuk na e tha zëvendës ministri. Po çu do merrem tani me agendat? Shiko, ajo që ngres, nuk vjen kryeministri i Kosovës sepse ka agjendë më të rëndësishme, ka më të pak të rëndësishme, s'do të vi ka arsye të veta, po ka një arsye zyrtare, pse nuk vjen ministria jashtme do të na japi. Pyetja që ju mbrini kthehet në një përgjigje me një shqetësim për një mos funksionim të drejtë të raporteve ndërmjet Prishtinës dhe Tiranës. Dhe kjo është në dëm të interesit ton kombëtar. Se çdo gjë që vjen në fund dikush e artikuloi se këtu do të çdo gjë që vjen në dëm, çdo gjë që vjen. Qoftë spontanisht dëm të Kosovës, është në dëm edhe të Shqipërisë dhe të interesit ton kombëtar. Dhe kjo duket që ka një mungesë funksionaliteti. Sado personale të jetë. Përgjësit janë tej personale kur flasim për drejtues qeverisë. Dhe në qëfë se flasim që duhet ndërtojmë një raport rajonal, gjë e parë që duhet zgjidhim është përfshirja dhe qëllimet e Kosovës në këtë raport rajonal. Tonin. Për ndryshe, do këthejt vetëm në një efekt politik minimal për ne. Edhe pjesëmarrja në samite, dhe angazhime tona si vënd për ta bërë Kosovën vënd antartë NATO-s, apo edhe mundësisht për të ndihmuar në procesin e integrimit evropian, janë padyshim kolonat rëndësishme të politikës jashtme që duhet i ketë Shqipëria. Nuk e di në qëfëse ju kujtohet, nuk e di kënë qenë pjesë apo jo. Por, kur Kosova u shpalë shteti pavaru, ka pas një qëndrim shumë të përcaktuar të shtetet bashkuarat Amerikës e disa vëndeve tjera. Qëfëse kujtohet, presidenti Bush erdi në Tiran, në basë samitit gëtetës, ku debatin e kishe bërë pikrish me Putinin, që cili nuk kishe pranuar që të shpalë i pavarësia e Kosovës, dhe presidenti Bush erdi me qëndrimin e prerë, që do kishte 6 muaj ko donë Rusia për të vendosur qëndrimin e vetë në raport me Kosovë. Në qovë se nuk do ta pranonte për 6 muaj, atëherë do shpallej në mënyrë të njanshme. Dhe ka bërë deklarimin pasaj për NATO-n edhe për Kosovën në konferencën e shtypit që pati me kryeministin Berisha. Por, për fatin e keq, do thënë politika që është ndjekur, i ka dhënë më tepër hapësirë Serbisë se u përmendën këtu. Sot kemi në Malin e Zi, vend i cili ka qenë tërësisht pro-NATO dhe çuditëria ka qenë edhe këtu në debatet që do në sulmoj Gjukanovic, i cili ka qenë një nga aktorët më të rëndësishëm pro-shqiptarë dhe pro-Kosovës,
si në shpallin e pavarësis, si në mbrojtjen e Kosovës, si në kohën e krizë refugjatëve, tjere tjere me radhë. Dhe do të mbroj, do të një politikë që vinde në favor të interesave prosërbe. Dhe sot ti ke, do një pjesë të konfidencialitetit, brënda qeverisë në raportet e NATO-s, e ke me një qeverisë e cila ka një pjesë shumë do me thënë se e cila është në mbështetje të Sërbisë e në mbështetje të Rusisë, e në influencën e tyre. U përmend dhe Maqedonia e Veriut, por edhe thash edhe njërë tjede, po e përsëris, edhe sile e do digut nuk është spontane. Ata kanë filluar të prishin dhe atë që është balancë që është krijuar prej kosh. Pra ideja për të u shkëputur nga Federata e Bosnjës e Hercegovinës, se do digut është patyshim në mirë kuptim me Rusin, në vlerësim të Rusisë, por edhe patyshim në marrëveshje me Beogradin. Dhe kjo është një situatë e cila po vjen dhe po agravohet gjithnjë më tepër. Dhe ky është shqetësimi që kemi ne të gjithë. Nuk është fakti se do të thonë se çfarë po ndodh në samit, se çfarë nënshkroi Vučići. Është fakti në thelb çfarë po ndodh në rajonin e Ballkanit. Dhe në rajonin e Ballkanit ka rreziqe të cilat vijnë nga shtrirja e influencës ruse, inteligjencë, ekonomi e tjerë, nga shtrirja e influencës kineze, të cilën nuk do të neglizhojmë. E Iranit po ashtu me inteligjencën e tjerë e tjerë dhe në mënyrë të veçantë poli i këtyre marrëdhënieve, sidomos të Rusisë dhe të Kinës, është sot për sot Beogradi. Është sot Beogradi. E të deklaruar në mënyrë fare të hapur. E thot vetë pas një lloj ndyshje, pavarësisht pretendimit për të ofruar te Bashkimi Evropian, raport me NATO-n e ka qendrimin të tërësisht përcaktuar. Po, siç. Edhe nuk do kishte qendrim tjetër, është i themi sepse 80% e popullsisë sërbe janë pro ruse dhe pro kineze, nuk kanë asnjë qasje pro BE-s apo pro NATO-s, pavarësisht nga politika që ndjekur. Është qartë. Zoti Kadia, nesër samiti për Ballkanin Perëndimor, meqense zoti Peka tha nuk i dinim objektivat e këtij samiti, sotëm që të kuptonim çfarë kemi fituar ose çfarë u arrit. Po nesër çfarë ndodh? Ka ndonjë agjendë objektiv? Politika kryeministra i Shqipërisë zoti Rama shpesh herë të paktën në takimet që kam qenë prezant ka ngritur shqetësimin që pjesë e integrimit në BE nuk ka kuptim pa integrim ekonomik dhe Shqipëria duhet të jetë dhe vendet e Ballkanit duhet të jenë përfituese e një projekti që përshpejton konvergjencën ekonomike. Nuk mund të pritet pas 10 vjetësh, 15 vjetësh që ato e shkojnë përpara, neve gjithsesi do duhet vendet e Ballkanit për kohë për të arritur nivelin ekonomik të përbashkët. Kështu që është një përpjekje e politikës sërish të jashtme të Shqipërisë ndër vite ku që është bërë dhe prezente, pra dhe vendet e tjera të Ballkanit kanë dakord dhe Bashkimi Evropian. Për sa i përket planit të New Growth Plan, pra të rritjes ekonomike të rritjes ekonomike. Pra kjo do jetë pika kryesore e ditës së nesër. Pikësh për këtë. Po mirë, meqense thatë për Kurtin nuk e di pse mungon. Po Kosova përfaqësohet me njërin nesër? Nuk se jam marrë me këtë pikë aq se nuk e di se është pjesë e protokollit që ta shoh. Se janë pjesë e protokollit që do shoh detajet. Ta kuptuar nëse. Nuk e di, nuk është se kanë parë që. Abileka, ti pret ndonjë gjë nga nesër apo si sot? Ky është zgjatim i samitit të Shkupit, që ishte samit pa lidhje, pa kuptim, pa asnjë lloj vlere. Kështu do jetë nesër. 3 javësh, 4 kur ishte? 4 javë. S'ka asnjë lloj. Çfarë? Po edhe nga BE-ja burokrat ka. Domethënë ne kemi një ndritues politik do të jetë Barleni ose? Ç'a kemi? Varelin e përdorin ta për vushin me Ramos sa kanë nevojë. Bëjmë mision nesër që të bëjmë kritikat nesër ose bëjmë që sot. Ata kanë përdorur se kanë dashur nesër. Ata kanë përdorur Varelin duke qenë funksionari i Zjerimit ka shkuar në takim të Ballkanit hapur, ndërkohë që Gjermania me Francën kishin procesin në Berlinin dhe thoshin Ballkani i hapur është dëmton procesin e Berlinit. Varenë është kot për shtrystin këti, është një shërbëtori Orbanit që përdojnë aji për shtë gjithë, nuk ka si një farë. Ka një konflikt se Orbani është kundësorës. Nuk ka si një farë, sepse është kërë difetin BES, mo, është difetin BES, që ka komisionerë të cilë gjenë politika dhe vëndet e tyre, jo të Bruxellit. Dhe Varenë është tipiku i kësaj. Tani, kjo nuk ka rëndësi fare, a duhet Varelia apo jo. Okej. Problemi është rezultati. Po, të rezultati. Ky njerëz që kemi ne kryeministër sot, tha, Ballkani i hapur mori fund. Ne do nisim procesin në Berlin. Apo. Do i rikthehemi, po. Do i rikthehemi procesin. Ne bëri samitin e procesit në Berlin në Tiranë. Kaluan disa muaj dhe shkon në samitin e Shkupit të janarit. Po. Pas 3 muajsh, të tetorë bëu samitin e procesit në Berlin, 3 muaj shkon aty në samitin e Shkupit. I cili samiti për zhvillimin e Ballkanit Perëndimor. Kush është autori i këtij samiti? Kush e ka shpikur të nismë? Kush e mbështet? S'dim gjë ne. Ne pam aty drejtori për zhvillimin ekonomik në Bashkimin Evropian dhe James O'Brien.
që është në zëndim në sekretari amerikan e shtetit, që nuk ka lidhje fare me zëndim në bërkan me për një projekt europian. Qa lidhje ka i? A me, dhe Alex Soros, kuptohet. E, ja, kanë lidhje. Pra. O Brian, së është pa lidhje, do sepse... Lidhje, a i ka mbështetje, pa nuk ka lidhje në kumëtimin e zbatimin, nuk, se mbështetje ka i. Pra, edhe Alex Soros, i cili është i kudo gjëndur, kur sa po bashkohet Rama Vushishin, është Alex Soros. Dhe Rama Vushishin dhe Kovacevskin, i vetëm rezultati i samitit ishte që Rama Vushi dhe Kovacevski firmosën një marrëveshje që do të fuqi pas nesër në kuadrin e Ballkanit të hapur për lirinë e vendeve të punës, lirinë e punësimit. Një nga lirit e Ballkanit të hapur u rikthye Ballkani i hapur që Rama është patë vdekur nën kujdesin e Alex Sorosit dhe të James O'Brien përstaj. Pra, ajo i do ndodhë nesër. Pa pranin e BES, pa garantit e procesit Berlinit, dhe këto dohet një vazhdim i Balkanit hapur, i tredhur, si që do Vučići, në shërbim të Vučićit, në shërbim të një politike të joshje së Serbis dhe të bajtë Serbis si poli kryesor, politik dhe ekonomik të Balkanit. Të cilë ne nuk na intereson. Do ndodhë nesër, do ndodhë mundë mes Tiranës. Ja ta shojmë qëfar do ndodhë nesër në mundë mes të Tiranës, nëse do jetë kjo që thua ti, kjo zgjatimi i Balkanit të hapur. Edhe këtu do t'jemi për ta kritikuar apo duar të rokitur në fund. Zotja Bilekaj, shumë falemderit që ishe këtë më mua. Zotja me djutë, falemderit, zotja me djutë, falemderit. Falemderit, bashkë, takojmë nesër, në orën 21. Natë në mirë.